Ky është një set për shiun, kështu që ndiqe deri në fund videon që ti mësosh të gjitha produktet me që dhe shirat pa afron. Është filmi i xhamave, të cilën e ngjisim në xham dhe nuk lejon pikat e shiut t'ju bllokojnë fushpamin në të cilin është vendosur filmi. Më pas kemi fshirëset, të cilat i montuam dhe siç e shikoni në video, sado i rrëmbyer të jetë shiu, fshirëset nuk e kanë fare problem. Gjithashtu kemi filmat e pasqyrës, të cilët kryejnë të njëjtin funksion si ato të xhamave. Pra nuk e lejojnë pikat e shiut të bllokojnë pasqyrat tuaja. Gjithashtu uji për xhamat, i cili mbron xhamin që të mos ngri, heq lehtësisht pluhurat apo njollat nga xhami dhe nuk lejon që fshirëset ta gërvishin xhamin në asnjë moment. Gjithashtu dha aroma dhurat. Të gjitha këto kushtojnë vetëm 990 lekë të reja.